Mirë përshëndetje atëherë, zonja dhe zotrinj. Jam shumë i gëzuar që fillojmë tashmë sipas agjendës. Tani do të hapim dhe do të vazhdojmë pastaj. I nderuar zoti kryeministër, shfaqësi ambasador, zonja dhe zotrinj, kolegë dhe miq. Kam kënaqësinë t'ju mirëpres në forumin tonë të 17 këtu në Tiranë. Për mua është një ndjesi e jashtëzakonshme të vi në Tiranë, në Shqipëri, një vend që e kam parë për herë të parë në 91-shin dhe mund të kuptoni edhe vetë se sa të më dha e janë ndryshimet që nga 91-shi dhe shumë e knajsi zhvillimi në Tiranë. Forumi i medias së Evropës juglindore është forumi unvjetor që nga 2007-a. Ky forum mbahet çdo vit në një vend të ndryshëm ku takohen gazetar, profesionistë të medias, pronar medias. Dhe kur e kemi filluar të forum, ideja ishte që të bashkonim dhe të krijonim mundësinë për një komunikim më të mirë të gjithë aktorëve të rëndësishëm të rajonit. Pra edhe politikanët janë shumë të rëndësishëm për gazetarët, kështu që kemi vendosur që në këtë forum të mirëpriten politikanët. Në 2007-ën, kur e kemi mbajtur forumin e parë, e ka kryesuar presidenti Stipe Mesic dhe këtu kemi kënaqësinë që të kemi kryeministrin Rama. Partnerët tanë janë Fondacioni Konrad Adenauer, Iniciativa Evropës Qendrore dhe kam kënaqësinë që të ftoj programin e drejtorin e programit apo fondacionit Konrad Adenauer dhe partnerin tjetërin të Nisma Evropiane Qendrore dhe të mirëpres zonjën Nina Kodelja, që është zvëns sekretarja përgjithshme. Si që dini, kemi dhe një partner tjetër, është Unioni i Transmetimit Evropian dhe partner të tjerë. Pra kemi mjaft partner, mjaft pjesëmarrës dhe këto sot kemi rreth 120 pjesëmarrës ndërkombëtar në Tiranë sot. Emri apo titulli i këtij eventi sot është Gazetaria do të mbijetojë, rreziqet dhe mundësitë për të ardhmen. Është shumë e rëndësishme që ne të mbajmë gazetarin profesioniste, të mbajmë cilësore, të mos kemi gazetari copy-paste, që është një realitet në çdo vend, në shumë vende. Në shumë vende të ndryshme kemi parë që ka një ndikim të politikës, biznesit dhe të fes mbi gazetari, dhe kjo e vështirëson shumë punë gazetarëve. Ju duhet të dini që politikanët, biznesmenet e din që redaktorët duhet të bëjnë punën e redaktorëve dhe kjo nuk është puna e politikanëve apo e biznesmenëve. Pra profesionet duhet të jenë të ndara, të mos e harrojmë këtë. Ajo që është shumë e rëndësishme është që të flasim për disa statistika. Në 2022-shin SIM ka regjistruar 21 raste të sulmeve ndaj gazetarëve, por në të gjithë rajonin situata nuk është e mirë. Në të gjitha vendet e Simos kemi deri në 900 kërcënime ndaj gazetarëve. Pra nga 600 në 900 në varësi të nëse është një vit zgjedhor apo jo, nëse është një zonë konflikt apo jo, apo që ka një konflikt në zhvillim. Çfarë do të bëni sot? Është do të kemi një prezantim nga organizata e medias për Evropën juglindore dhe do doja t'ja u kaloj fjalën partnerve, së pari zotit Kristof Plate dhe pastaj zonjës Kodelja nga Iniciativa Evropës Qendrore dhe pastaj do t'ja lejojmë fjalën zotit kryeministër. Pra pastaj do të kemi mundësinë që të bëjmë edhe disa pyetje. Atëherë Kryeministri Rama, shkëlqësi, zonja dhe zotrinj, emri im është Kristof Plate, unë jam drejtori i ri i
për programin e medias e Evropës juglindore, ju mirë pres në këtë konferencë një ditë e gjysmë në Tiranë. Këto lloj eventesh janë të rëndësishme si vende për të shkëmbyer kontekste dhe ide. Por, kërkesat janë të larta, kur titulli që i kanë vënë forumit është gazetaria do të mbijetoj, duket si një lloj rebelimi. Dhe për mua vetë gjua rebeluese nuk do të mjaftoj, ka nevojë për veprime dhe në vend që të presim veprime nga të tjerët, duhet të ketë vend që t'i kërkojmë edhe vetvetes nga gazetarët, nga media, për të reflektuar në mënyrë vetë kritike se si pse gazetaria është në pikën që është. Sot. Sigurisht, sfidat ekonomike luajnë një rol të mjaft të rëndësishëm për këtë krizë, por po kështu këtë rol luajnë edhe konsumatorët e medias në shumë vende të Evropës. Me më shumë se 30 vjet në gazetari, duke mbuluar Evropën, Afrikën dhe Lindjen e Mesme, dhe programin që kam aktualisht në Evropën juglindore, duhet të fillojmë nga vetja, si gazetar, si media, sepse kjo na bën që të mendojmë për atë që duam dhe i tregon botës që gazetaria nuk jeton në një botë pa ndëshkueshmërie. Ajo që është gjithmonë e më rëndësishme është që gazetarët, redaktorët, botuesit të mendojnë dhe të pyesin veten nëse ajo që po bëjnë është gjë e duhur. A jemi të drejt, a jemi të balancuar, apo jetojmë në bazë të parimeve që na kanë mësuar, si ndajmë gazetarin nga aktivizmi, sepse rënja e gazetarisë cilësore në shumë vende të botës do të jetë edhe më e shpejtë, në qoftë se çështjet e aktivistëve janë motivimi i vetëm për ne si gazetarë. Gazetaria duhet të jetë e kujdesshme, në mënyrë që të mos bëj ajo drejtësi, që të mos kërkoj pa ndëshkueshmërinë për gabimet që bën. Ka nevojë që të kemi kuraj, por edhe për ulësi. Dhe pastaj gazetaria për mua do të ketë mundësinë për të mbijetuar, për këtë jam i sigurt. Ne, si organizat, mbështesim me kënaqësinë bisedën dhe diskutimet për rreziqet dhe mundësitë që mban e ardhmja. Takimi mes njerëzve dhe krijimi i rrjeteve njerëzore është ajo që na bën ne, gazetarëve dhe njerëzve të medias, të tregojmë që gazetaria nuk ka të bëjë vetëm me të dhënat, por me njerëzit, me qenien njerëzore dhe me takimet ndërmjet njerëzve. Dhe prandaj i uroj të gjithëve ne debate të suksesshme në këto ditë në vijim. Faleminderit ju, pjesëmarrësve, duke nisur nga zoti Oliver Vujovic dhe qytetit të Tiranës që na ka mirë pritur. Faleminderit. Nina, faleminderit shumë, mirë mbrëma të gjithve, zoti kryeministër, shkëlqesi, zonja dhe zotrinj. Është një kënaqësi edhe nga ana iniciativës evropiane Evropës Qendrore, që të përshëndes të gjithve në këtë qytet të gjallë të Tiranës. Dëshiroj të falenderoj partnerët tanë, Fondacionin Konrad Adenauer, për përpjekjet që bëni çdo vit për të organizuar forumin vjetor. Jemi të nderuar nga prania e kryeministrit Edi Rama në këtë event dhe dua të shtoj që Shqipëria nuk është vetëm një nga vendet anëtare të kësti forumi, po vitin që vjen do të jetë në drejtim për të presidencës dhe mirë pres me kënaqësi vitin në vijim. Dua të flasë dhe të them vetëm pak fjalë se si mbështesim ne këtë forum dhe pse kjo është një nga veprimtaritë kryesore që zhvillohet në fushën e medias së bashku me çmimet për gazetarinë, për cilat jemi më të vërtet krenar. Ne e vlerësojmë vërtet rolin që ky forum luan çdo vit në nxitjen e debatit për sfidat kryesore të medias, veçanërisht në këtë botë kaq komplekse që ka mbi vendosje sfidash dhe vështirësi. Ky
angazhim është në përputhje me misionin ton në përbashkëpunimin rajonal dhe tash siç e kemi thënë ne jemi një forum ndërqeveritar që nxisim bashkëpunimin rajonal nëpërmjet diplomacisë shumë palëshe, dialogut të politikave dhe rezultateve që të pritshme dhe të arritshme, por fokusi ynë kryesor është sfera e bashkëpunimit qeveritar, por ne gjithashtu përpiqemi që të përfshim edhe aktor jo qeveritar veçanërisht nga shoqëria civile. Në këtë kontekst, nxitja e lirisë medias është një element kryesor për qeverisjen e mirë dhe llogaridhënien që duhet të jenë gjithashtu në fokusin e organizatave ndërkombëtare. Dhe shumë sfida në pavarësinë e medias mbeten aktuale në rajon dhe ndërmjet të tjerave kjo kontribuon edhe në rritjen e fenomenit të dezinformimit që mund të minojë besimin e publikut në demokraci. Prandaj edhe ne mendojmë që është rëndësishme që të promovojmë aktivitete si ky forum, e cili synon që të avancojë profesionalizmin e medias dhe lirinë e shprehjes. Besojmë që ky duhet jetë edhe qëllimi i këtij forumi për të nxitur gazetarinë cilësore për mbuthjen e standardeve të etikës dhe kam kënaqësinë që të shoh kaq shumë pjesëmarrës këtu sot gazetar, profesionistë të medias. Pra faleminderit shumë të gjithëve që keni ardhur dhe ju uroj të gjithëve një ditë gjysmë të suksesshme. Faleminderit shumë Nina. Para se t'ja jap fjalës kryeministrit, organizata jonë, SEMO, ne mbrojmë gazetarët dhe ne luftojmë për të drejtat e gazetarëve, por shumë e rëndësishme që të ndërtojmë ora me politikanët, komunikojmë me ta, pra është komunikim bazë dhe mund të them vetëm që me kryeministrin këtë herën e parë që e kam takuar ishte kryebashkiaku i Tiranës, por ai arriti të planifikonte rreth 50 minuta, por takimi zgjati rreth 2 orë dhe sigurisht që kishte këndvështrimin e tij kritikët, ai kishte këndvështrimin e tij, ne kishim këndvështrimin ton, por shkëmbimi këtyre ideve ishte me të vërtetë i rëndësishëm. Pra me kënaqësi ja u jap fjalën dhe mirëpresim kryeministin e Shqipërisë zotin Edi Rama. To tell you the truth. Për t'ju thënë vërtetën, isha duke u menduar atë vija, atë mos vija, e deri në moment fundit isha në këtë gjendje. Mos fundi erdha sepse mu tha që po më prisnit. Nuk do kishë qenë gjë e mirë që të mos ju uroja mirëseardhjen kaq shumë njerëzve që binë në Tiranë prej shumë vendeve për të folur për mbijetesën e gazetarisë. Dëgjova Oliverin që tha se politikanët janë shumë të rëndësishëm për gazetarët, sigurisht, ashtu si që ngjyrat për kaloritë për qendjet njerëzore. Nuk jeton dot pa kalori. Po kështu edhe politikanët janë një mish shumë i çmuar. Try to be as nice. Megjithatë, do të përpiqem të rregohem sa më i mirë që mundem, që jam i sigurt nuk është mjaftueshëm. Dhe të ndaj me ju disa mendime rreth mbijetesës së gazetarisë dhe luftës për lirinë e fjalës. Nuk mendoj që pyetja është nëse gazetaria do të mbijetoj. Unë besoj se nëse do të vi fundi i botës, gazetaria do të jetë e fundit që vdesë. Nuk ka asnjë dyshim. Çështja është, a do të mbijetojë e vërteta?
Dhe unë besoj që ajo që është në rrezik ditët e sotme nuk është gazetaria, por e vërteta. Për shumë arsye, sigurisht, por po kështu edhe pse sërish për shumë arsye, gazetaria është bërë një përzierje shumë e madhe tani më e së vërtetës dhe e gënjeshtrës. Dhe në këndvështrimin tim, ky është një fakt. Pak javë më parë, pata një bisedë mjaft interesante me Timothy Gutchen Ash, një besimtar i madh i gazetaris e i lirisë e fjalës. Një njeri që u beson të gjitha kauzave të mëdha të gazetarisë. Megjithatë, mes gjërave të tjera, më mbeti në mendje një shprehje që se kisha dëgjuar asnjëherë. Mendimet janë të lira, por faktet të shtrenjta. Me këtë përballemi sot. Dëgjova për 21 sulme, kërcënime kundër gazetarëve në Shqipëri. Problemi im është që unë e di çfarë do të thotë sulmi kundër një gazetari. E di si fakt. E di se e kam pësuar në lëkurë. Për shkak të rrethanave, historike, e njihja apo e njoh luftën për lirinë e fjalës kur kjo luftë ishte duke u zhvilluar. Po kështu e dija se çfarë ishte respekti për lirinë e botimit, çfarë nuk kupton të kjo kohë më parë. Tani ndërkohë njoh abuzimin me të dyja. Sigurisht, çdo sulm, çdo kërcënim kundër gazetarëve nuk ka asnjë diskutim që është diçka e neveritshme. Por sa sulme bëjnë gazetarët çdo ditë ndaj njerëzve? E di që politikanët nuk janë njerëz, por megjithatë ka edhe ca pjesë njeriu në çdo politikan. Pra, jo shumë, por një dozë. Politikanët si do qoftë kanë familje, politikanët kanë fëmijë. Dhe sinqerisht, unë jam plotësisht dakord dhe qëndroj në solidaritet të plot me çdo gazetar që kërcënohet, që sulmohet dhe kuptoj plotësisht pse sin dhe të gjitha arsyet për të cila çdo organizat gazetarësh ngrihet në këmbë për ta në çdo rast. Megjithatë, pyes veten çdo herë sa shpesh qëllon që këto organizata gazetarësh të qohen kundër vetes, kundër kategorisë së tyre, kundër individve në grupin e tyre, të cilët në emër të të qenit gazetar i lejojnë vetes të bëjnë atë që kohë më parë, dhe nuk po flasë për një shekull më parë, po flasë gjatë kohës që unë kam jetuar, ishte absolutisht jashtë çdo përfytyrimi. Maj sa di unë jo, ndoshta ndodh, por maj sa di unë jo. Ca vjetë më parë, kishim disa përbalje të jashtëzakonshme për shkak të përpjekjes të palës tonë, partisë tonë politikë, që
që të ndërmerrim përpjekje për të rregulluar në një mënyrë mjaft minimaliste median në internet. Dhe kjo përpjekje vazhdon të më ndjek pas si hije. Në kuptimin që edhe pse u tërhoqëm, hoqëm dorë prej saj, jo sepse kam ndryshuar mendje, por sepse soli një mos marrveshje krejt jashtë çdo lloj përmasa normale, që në fakt shkonte përkundër idesë asaj çfarë ne donim të rregullonim. Dhe kjo vjen ende të shfaqet si stigmë, si krim ideologjik, dhe vetëm fakti që na shkoi ndër mend ishte problemi i madh. Aso kohë kundër argumenti ishte se përgjigja që vetë rregullimi. Kanë kaluar vite dhe nuk shoh asnjë shenjë vetë rregullimi. Shoh thjesht ta njerëz të cilët për shkak se janë ata që janë, pra e bëjnë punën e tyre si gazetar seriozisht dhe shoh edhe shumë të tjerë të cilët me qënë se mendojnë se të qenit gazetar është një dore lirë për të bërë qëfar të duash, bëjnë qëfar të duan, pra bëjnë qëfar të duan, vetë rregullimi nuk është kurkund. Dhe numri i sulmeve, numri i gënjeshtrave, numri i përhapjes gjysmë të vërtetave është i jashtë zakonshëm. Tani e kuptoj idenë politikanë duhet të ofrohen për turën e ditës. Por si mundet apo do të mund të vendoset në një lloj kornize kjo pjesa e tyre medaljes, dhe kur ju thash se e njihja se çfarë ishte respektimi për të drejtën e votimit, kisha parasysh kontaktin tim të parë me gazetarin e Botës së Lirë, kur më kërkua që të botoja një artikull në gazetën The Guardian. Ishin fillim vitet 90, kur nuk më kishte shkuar ndërmend që një ditë do të vinte që do të botoja një artikull në The Guardian, dhe për mua ishte njësoj si të më kishin thënë që do të takohesha me papën. Ja dërgova artikullin e shkruar The Guardian, dhe kur u ktheva në mbrëmje në shtëpi, jetoja në atë kohë në Paris, dëgjova në sekretarin time telefonike një mesazh zanor nga The Guardian ku më thuhej që nuk e botojmë dot artikullin tënd nesër sepse na duhet që të kontrollojmë disa gjëra, ti verifikojmë me ju. Nuk më zuri gjumi gjithë natën sepse mendova se kisha bërë një gjë shumë të gabuar. Të nesërmen u lidha me ta dhe dëgjova që donin lejen time për titullin që ishte i përkryer, nuk ishte asnjë problem, dhe donin të verifikonin me mua dy korrigjime, të cilat nuk kishin me ndonjë vlerë. Kur i pyeta vetëm për kaq, nuk e botuat artikullin? Më than po. Më thash pse? Personi tjetër nga ana tjetër e telefonit u habit, më thot, që do me thënë pse, ti je autori. Tani, imaginojeni ndryshimin me kohët e sotme. Unë nuk mendoj se bota e kontrollit të fakteve dhe bota e etikës së lartë ishte një botë e vjetër që duhej përmbysur nga revolucioni i folësve të lirë, të cilët do t'i jepnin vetes çdo të drejtë
për të hedhur gjithçka u vinte në publik, pa e vrarë mendjen, as nëse kjo ishte e vërtet, nëse ishte gjysmë e vërtet, që është një gënjeshtër edhe më e madhe se gënjeshtra, apo nëse këto do të ishin gënjeshtra, asgjë. Për para se sa vija këtu, më desh t'i jepja një intervist për një stacion televiziv italian. Dhe edhe tani, nuk e di pas sa ditësh që ne bëm publike këto marrëveshje me qeverinë italiane për emigrantët, më duhet t'i përgjigjem pyetjes për rrezikun që mund t'i vi Shqipëris duke sjell këtu 3.000 meshkuj afrikan, që s'ka qenë kur kështu. Kur kryeministria italiane e shpjegoi marrëveshjen për shtypin, tha që gratë shtatzëna dhe të miturit nuk do të përfshihen në këtë program. Sigurisht, për shkak të gjendjes së tyre, pra do të merren e do të çohen më një herë nga ku janë ose gjende në det, se do të çohen më një herë aty ku mund t'u jepet ndihmë më një herë, është kaq e qartë. Lajmi që doli prej kësaj ishte asnjë grua, vetëm 3.000 burra afrikan. Dhe kështu u përhap. Dhe nuk e di sa e sa herë gjatë këtyre ditëve më është dashur ta sqaroj. Dhe vazhdon të mbetet e ngulitur në gjithë ato fantazi që zakonisht prodhohen nga këto gënjeshtra për të lënë vend pastaj zënkave politike, pra do të vinë afrikanët këtu, të urritur seksualisht dhe pastaj Zoti e di se çdo të ndodh kur të shfryn dëshirat e tyre një ditë te gratë e bardha, vajzat e bardha shqiptare, deri në këtë pikë, deri në këtë pikë. Tani, e di, sërish, një jeni njerës, politikanët nuk janë njerës. Me gjitha të, pyetja për ju njerës është kjo, si mund ta luftojmë të, si të luftohet kjo gjë. Në kjo është vetëm një shembull, që ka përfshirë dy vende, sepse nuk ka dallim. Kjo nuk është në Shqipëri, është në Itali. Unë e di që italianët janë shqiptarë të veshur me Versace, por është në Itali, sidoqoftë, është kudo. Kështu është, është çmenduri. Liria e shtrirjes të informacionit e ka te kaluar masivisht lirin e fjalës. Dhe ajo që farë më shqetson më shumë është që nuk ka më dialog, nuk ekziston më. Ka logore. Ka logore. Para pëlqimesh, për fakte alternative, apo të vërtetash alternative, si që do thosht e dikush, dikur. Pra, gjithkush pozicionohet në logoren e vetë dhe nga kjo logore, nuk ka as kur farë dëshire për të dëgjuar apo për të shkëmbyer. Është vetëm kjo prirja për të qëlluar në drejtim të logores tjetër. Dhe në botën e vogël paqësore demokratike të Shqipërisë, ndoshta kjo nuk është problem i madh, por në një shkallë mjaft të gjerë kjo ekziston në mbar botën dhe nuk është më diçka që ekziston midis partive në një vend apo midis politikanëve dhe gazetarëve në një vend të caktuar, por midis komuniteteve mjaft të mëdha, midis komuniteteve mjaft të mëdha që luftojnë. Dhe armët më të mira janë gënjeshtrat dhe gjysmë të vërtetat.
Ky është një shqetësim që kam e që doja ta shprehja, sepse pikë së pari do të ishte tmerrësisht e dhimbshme të lexoja fjalën që më ka përgatitur ekipi im. Ja ku e kam. Jo vetëm do të ishte e dhimbshme për mua, po askush mes jush nuk do ta besonte që po i them këtë gjëra. Kështu që ç'vlerë ka të vi këtu, t'ju hargjoj kohën tuajën e timen, nëse nuk ju them të vërtetën. Kjo është e vërteta ime. Kjo është e vërteta ime. Me supozimin që unë nuk jam njëri, jam thjesht një politikan. Pra jam mishi që po ngre zërin e që e di që do të bëhet më pas pre. A, më kujtohet dhe nuk e di se kush mëftoi në një gjë të tillë të ngjashme. E ishte e jashtëzakonshme, ishte për etikën, një gjë shumë e madhe, me një mision shumë të madhe. Me gjërave tjera, thash, imagjinojeni nëse nazistët do të kishin lirinë e shtrirjes informacionit që ekziston, sot çfarë do të kishte ndodhur botës. Dhe nuk ishte as mendimi im fillestar. Apo një mendim, nuk ishte mendimi im original. Është një mendim i shprehur nga një hebre i shquar, Sasha Baron Cohen, të cilin për fat të keq nuk e citova. Dhe e vetmja gjë që morën nga ky takim ishte që unë krahasova gazetarët me nazistët. Dhe kush e tha? Gazetarët që ishin brenda. E thash unë? Jo. Natyrisht që unë nuk jam angjëll, po thjesht dua t'ju them se duke qenë një njerëz që ka luftuar për lirinë e fjalës, e duke qenë se më është dashur të ndjej gjakun, gjakun e vërtet, jo atë metaforik, në gojë, për shkak të kësaj, e kam gjithmonë problem ta ndaj veten time si kryeministër apo çfarë do qoftë nga kjo pjesë e qenies sime që ndihet tejet e fyer. Nga kjo mungesë tërësore, respekti për kaq shumë njerëz të cilët edhe ditët e sotme luftojnë që të kenë mundësinë të thonë diçka që nuk e thonë dot në këtë botë, mungesën e respektit për kaq shumë njerëz që kanë vdekur. Sepse kanë thënë diçka e kështu me radhë. Ndaj është diçka mjaft personale për mua. E di që kjo nuk është gjë e mirë, por për këtë pjesë nuk jam mjaftueshëm politikan. Dhe e di që kjo nuk do të zgjidhë asgjë. Por e di që ju nuk jeni mërzitur dhe kjo është gjëja më e rëndësishme, sepse të ftosh mish në shtëpi e ti mërzitësh është në pak katastrofa më e madhe, sipas këndvështrimit tim. Kështu që jam i sigurt që nuk u mërzitët. Për pjesën tjetër, jam shumë në rregull nëse nuk bini dakord me mua. S'ka asnjë problem, jeta vazhdon. Tashmë merrni thikat, përgatitni biftekët. Ma hani nesër, unë vazhdo, do të vazhdoj të jem gjallë, por edhe njëherë nuk është e lehtë. Dhe sidomos është e tmerrshme kur shef fëmijët e tu që nuk e kuptojnë se çfarë ndodh. Çfarë ndodh? Kam një djalë të vogël. Kemi bërë gjithçka kemi mundur që ta mbajmë sa më larg të jetë mundur nga lajmet. Por tani nuk është aq i vogël sa të jetë krejt i paditur për atë çfarë ndodh. Dhe të përballesh tani më me pyetjet, që dalin nga kjo botë e fjalës së lirë është përvoja më e dhimbshme dhe më e vështira për të përballuar si baba. Faleminderit. Faleminderit kryeministrit, faleminderit babait, faleminderit që jeni treguar kaq e hapur për të paraqitur pikpamjet tuaja që natyrisht
mund edhe të mos spijem dakord, por është e rëndësishme që të kemi pikpamje të ndryshme. Por jam dakord që kemi nevojë për më shumë profesionalizëm, profesionalizëm në raportim në gazetari që mungon në shumë vende, por edhe në Shqipëri dhe shumë vende ndodhen për shkak të mungesës së këtij raportimi profesionist. Por gjithashtu edhe roli të shtetit, universiteteve për të kuar më shumë njerëzit, gazetarët, e jo thjesht të thonë që gjërat nuk janë mirë. Duhet edhe të ndryshojmë gjërat për të bërë më të mirë gazetarin, naturisht edhe ju, politikanët, të duhet bëni punën tuaj. Naturisht do të ke gjithmonë dy palë, politikanët e gazetarët. Megjithatë duhet të flasin, dialogu shumë i rëndësishëm dhe falenderit shumë që jeni treguar kaq i hapur, ashtu siç gjithmonë tregoheni i hapur. Falenderit zoti kryeministër. Pra, mund të fillojmë të marrim pyetje. Të doja vetëm të bëj një pyetje që është me interes përgjithësi, si shikoni zhvillimet në Kosovë, marrëdhëniet Vučić, Kurti në të ardhmen, a mund të kemi për shkak të ndikimit tuaj shpresën që pas disa vitesh të kemi një farë paqe e lidhur me Kosovën, dhe e di që do të ketë tjerë që do të flasin më shumë për Kosovën. Po këta nuk janë gazetarë, apo jo? Këta janë politikanë. Po juve i njihni të dy? Po, ka pyetje për të tjera gjërat, apo jo? E kuptoj që tani e keni vënë biftekun për të gatuar. Mendoj që janë, ose nuk janë, sepse tani është pak sa ndryshe, po kanë shmangur të pashmangshmen për një kohë të gjatë. E pashmangshmja është që duhet të merren vesh. Nuk ka asnjë rrugë tjetër. Pasi vendi i të dyja shteteve është në komunitetin euroatlantik. Ndoshta më shpejt për njërin e pak më vonë për tjetrin, por ky është vendi i tyre. Nuk mund të ndryshojnë gjeografinë. Janë në mes të Europës, ndaj vendi i tyre është aty. E pashmangshmja është të merren vesh. Unë kam qenë hapur kritik, sepse kam besuar gjithmonë se paqja është shumë herë më e dobishme për gjithë kënd se sa çfarë do përpjekje je për ta shtyrë këtë paqe. Dhe për ta shndruar politikën e jashtme në një mjet të politikës së brendshme. Situata tani më, si që shohun, është pak sa ndryshe, sepse ka një progres domethënës në pranimin në parim për të ecur për para me çështjen e asociacionit. Shpresoj që do të vazhdoj kështu dhe pastaj hapat e tjerë do të ndërmeren. Duke qenë se nuk ka asnjë fitimtar këtu. Kostoja nuk është kaq e vogël dhe mund të jetë edhe më dramatike në qoftë se e pashmangshmja mohohet dhe vazhdon të shtyhet. Kam besuar gjithmonë që kjo është e vetmja rrugëzgjidhje. Nuk shoh asnjë rrugëzgjidhje ende dhe dëshiroj shumë që ata të ecen përpara në këtë proces. Plani i hedhur në tryezë është absolutisht më i miri i mundshëm për të dyja palët. Formula është
Fantastike, do të thoja, sepse në një farë mënyre, i akomodon të dyja palët. Pra është një formul jeto dhe lërë të tjerët jetojnë. Është absolutisht formula që të dyja palët mund të apranojnë në këtë moment të historisë. Ndoshta lufta është ende shumë e afërt për të bërë atë hapin e madh. Dhe ndërkohë, besoj se bashkëpunimi, komunikimi dhe puna e bërë së bashku në këtë rajon duhet të vazhdoj e të vazhdoj. Nuk na duhet të shpikim asgjë, kemi shumë shembuj. Kemi shembullin më të madh si europian, që është marrëveshja franco-gjermane, që është një shembull ndriçues i mënyrës se si armiqt tradicional mund të shndrohen në një forcë shtytëse për diçka absolutisht fantastike siç është Europa e Bashkuar. Dhe kjo nuk ndodhi brenda një viti, as brenda 5 vjetëve. U desh kohë për këtë. Por dallimi është që ndërkohë, pra, ndërkohë ata kuptuan se ju duhej që të hidhni në hapa së bashku. Willy Brandt në 1945 nuk është se u prurë apo pranoi deri na që nga ajo kohë, por deri atëherë e mtutje ndodhen shumë gjëra, kështu që unë i besoj kësaj qasjeje. Nuk i besoj qasjes që në fillim na duhet marrim gjithçka dhe pastaj të flasim. Kjo nuk është e mundur. Kurr nuk ka ndodhur, kurr nuk do të ndodhë. Por në fakt e shoh pozitivisht situatën tani. Ndoshta disa gjëra mund të ndodhin sërish, por është e pashmangshme. Nuk ka asnjë shans që të shmanget. Faleminderit shumë. Pastaj kemi Ballkanin e hapur. Mikrofon. Po. Mikrofon ju lutem. Quhem Letizia Sërkova, nga qendra për lirin e medias, jam nga Republika Çeke, gazetare. Faleminderit për fjalën tuaj, ma ju më frumëzoj për këtë pyetje. Ju e tha që faktet janë të shtrenjta, tha gjithashtu folët për vetë regullimin, dhe ato janë gjithashtu të shtrenjta. Atër, qëfar mendimi keni për mbështetjen e pavarur për vetë regullimin e medias, a do të funksionon të kjo në vëndin tuaj dhe a do të ambështesnit ju këta apo jo? Unë nuk thash faktet janë të shtrejnëta, e tha Timothy Gartanash dhe mua më pëlqeu shumë. Unë nuk besoj në vetë regullim. Unë citova atë çfar para juaj tha. Pra, kur u përposhëm të regulonim diçka në mënyrë minimale, si për shembull nuk e di. Hap median në internet. Dhe merë para për reklama. Ndërkohë, nuk shfaqesh as fund, as kush nuk e di se kush je. Është normale? Nuk mendoj që është normale. Vetë rregullimi. Po, vetë rregullimi. Një. Si asnjë biznes tjetër në botë. Një njeri mund të hap një media, mund të publikoj çdo ditë gjërat, gënjeshtrat më të neveritshme, e fyrjet më të neveritshme të mundshme. Mund të zhvat bizneset dhe mund t'ju thot që nëse nuk më jep reklama, unë do të vë në faqet e pare, do t'u them njerëzve që qumshti yt është me helm, apo mishi që t'i shet është me qipet e Bill Gatesit, apo ndonjë gjë tjetër. Në kjo është në regull. Por, kushdo kërkon që së paku
ta padit këtë kriminal, nuk e bën dot këtë gjë, sepse nuk është i regjistruar askund, nuk ekziston askund. Vetë rregullimi pra. Na duhet të edukojmë deri në atë pikë sa ky keqbërës të dalë dhe të thotë më fal. Më fal, isha unë, më fal. Tani e kuptoj që duhet të sillem si duhet. Ndjes. Dhe dini çfarë? Kur e provuam këtë rregullim shumë të butë. Pala më interesuar e shoqërisë që ta kishte këtë rregull ishte biznesi, komuniteti i biznesit. Pse? Sepse gjenden në një situatë të përhershme zhvatjeje, që nuk ndodh me median tjetër. Nuk ndodh me televizionet, televizionet janë mjaft fuqishme, bëjnë ato që farë duan, por janë të regjistruara, kanë një fytyr, kanë një emër, dhe pastaj nëse do t'i padit, është i padit. Pse duhet jetë një xhungël kjo bota online? Pse duhet të mendojmë që kjo xhungël mund të vetë regulohet dhe në xhungël të gjitha specjet një ditë do ta kuptojnë që duhet sillen mirë. Pra që askush nuk do të haj askënd, do të krijojnë një kooperativ, do të punojnë së bashku, do të mbjellin grur në xhungël, do të prodhojnë ushqim, do ta shpërndajnë mes njëri tjetrit si në kibuc. Si do të ndodhë një gjë e tillë? Po. Jeni çeke, besoj, nuk kam prova, por besoj që Vaclav Havel nuk do të binte kur dakord me ju, në qoftë se ju mendoni se kjo është në rregull. Ka pak probleme, ka ca gjoba kështu zhvatje çdo ditë, e ca gënjeshtra çdo ditë, po edhe ca sulme kundër jetës personale të njerëzve, po s'ka gjë, se kjo do të vetë rregullohet. Bazuar në ç'vlerë? Bazuar në ç'vlerë? Në ç'parim? Se bota nuk është krijuar kur u krijua media sociale. Bota, e kam fjalën, civilizimi ka nisur mijëra vjet më parë. Pra, si bëhet që ajo çfarë civilizimet kanë përcjell njëri pas tjetrit përfshi civilizimin tonë, ju fola për shembullin e Guardianit, por edhe për shembuj të tjerë, ndoshta mund dini edhe më shumë se unë. Si i bëhet që kjo nuk merret në konsideratë? E pse duhet të jetë kjo një botë paralele e një lloji të ndryshëm gazetarie, që do të thotë hidh aty çfarë të duash e pastaj vet rregullou dal nga dal. Po njerëzit që dëmtohen nga kjo gjë jon, unë s'dua t'ja di. Sepse më është bërë lëkura si betoni i një bunkeri antibërthamor. Po ja që kështu është bërë, çfarë të bësh? Pedofilët, homoseksual, që nuk jam kundër, kriminel, hajdut, vrasës, abuzues seksual, përdunues të grave, të gjitha këto gjëra, mi janë thënë mua. Pra, të gjitha këto epitete mi janë vënë mua, apo për ezet rregullimin. Kur nisa ta bëj këtë punë, të gjithë flokët e mi ishen të zinjë. Tani nuk gjej më asnjë fije floku të zezë, e ka gjithmonë më pak. Dhëmbët që kam nuk janë më dhëmbët që bëri, që kishte në plan një më për mua, që ishte dentiste. Vetë rregullim mirë, le të presim pra. Unë thjesht po ju argëtoj, nuk kam asnjë lloj pra problemi. Vetë rregullim patjetër. Dhe pastaj shteti duhet paguaj për vetë rregullimin. Po. Dhe pastaj, gjëja që vjen me njëherë, është që ti do t'i blesh, ti do t'i kontrolosh, jo, shteti nuk duhet paguaj asgjë. Dhe ju duhet të gjeni mënyrat për të mbijetuar si që mbijetojnë politikanët në nësulmin tuaj. Kjo është e që mendoj, faleminderit. Zoti kryeministër, mendoj që nuk është i lumtur, në lumtur zonja me përgjigjen tuaj, pse ju mendoni që una me lumtur me zonjën, po?
Nuk dashuri dhe urrejtje. Jo, nuk është urrejtje. Jo, nuk është urrejtje. Është një lloj ndryshëm dashurie. Kolegu nga Malizi, unë jam Gjeki Mavinoni që vi nga Malizi dhe uroj që mos në më ndërpreni. Unë do bëj një koment, ndoshta dhe ndoshta të edukoj, sepse Zoti Kryeministri bërë një thirrje për edukim. Para kësaj këtij eventi më kanë thënë që nga shumë autokran dhe urryes të lirisë fjalës dhe medias së lirë në këtë rajon është njëri që nuk është dhe mendova se ish artist ose artist Zoti Rama është një nga ata ose njëri nga këta Djukanovic, Gruevski, Erdogan, Mitsotakis, Vučić ose Orban që është hungarez. Por tani nuk e di për fat keq Shqipërinë dhe situatën në Shqipëri me median, por atë që ka thënë Zoti Kryeministër, në fillim mendova se është një tmerr i vërtet, një ankth dhe po dëgjoj atë që ka thënë Kryeministri dhe Lordi i Malit Zi Djukanovic, se kjo histori për të gjitha mediat si bastard ose për mediat ose pas një media profesionale ose media të tila. Unë po dëgjoja nga, kam dëgjoja nga ikë për nga 25 vite tashmë që e dëgjoja në fakt. Dhe deri kur Trump doli në një demokraci të madhe si Amerika, mendova se ai ka të drejtë, ndoshta unë jam gabim, sepse kam 25-30 vite punë në këtë fush, dhe unë jam nga një shtar dhe jam një bastard i cili pretendoj dhe pretendoj dhe dënoj persona tillë si Djukanovic. Po kur Zoti Trump doli në Amerikë dhe në New York Times dhe tha që në Washington Post dhe tha që dhe është faleminderit Zoti Trump ose Zoti Rama, sepse tani e di që e shoh që media jonë po luan një rol të madh dhe është një rol serioz, një media serioze dhe besueshme për të kritikuar politikanët, për të kritikuar çdo lloj qeverie, për të kontrolluar kur ata abuzojnë me pushtetin dhe janë të korruptuara. Ju tha që dikush, një antar kanë përmendur dhe antar familjes tënde sigurisht, kur keni një situatë në Malinezi, për shembull, kur vëllai është personi më i pasur në vend, pa kompani, pa një ditë pune, ose nëse djali juaj po them është milioner me kur është 25 vjeç, pra ose nëse keni një motër e cila është avokate dhe është milionere, gjithashtu është sepse ata janë gjeni apo sepse ata janë motra vlezër të bi të kësaj teme. Dhe kjo është tema për median e lirë, pra edhe një këshill tjetër ose pyetje. Nëse është situata në Shqipëri, si që thatë ju, unë nuk e besoj, sepse është ngjashme në fakt, ndoshta me Vučić, për shumë, miku juaj, çdo ditë thot çanë se si media e lirë në Serbi e kritikon, që gjithë që është vërtet, por nëse situata është që thoni ju, sa vite ka, 10-15 vjetë që jeni kryeministër, pra cila është përgjësia juaj, pse nuk e një ngritur institucion, vetë regullimi nuk është një instrument, mjet për të mbrojtur publikun, për të mbrojtur ju. Po është janë gjykatat, është prokuroria, janë institucionet, ose bordet vetë rregulluese për median elektronike, agjencia për elementë gjërat e tjera. Kjo do të thotë që përgjësia, në Kroaci, për shumë, askush nuk ankohet për median. Ka dhe media që bëjnë kritika çdo ditë për shërbimin publik, ju lutem, zotëri. Por, historia juaj 24 minutë që për mediat, që kem, edhe në këtë rajon kemi rojtar, këtu kemi kryeredaktorin i cili ka të njëjtën standard dhe cilësi si erit si kryeredaktori The Guardian i cili do të kontrollon disa gjëra me ju. Pra, për të kontrolluar faktet për median e lirë. Pra, nëse sakrifikojmë të gjithë jetën tonë 30 vite për këtë, nuk mund të thuash që të gjithë ne jemi bastard, ose asnjëri nga ne nuk di gjë. Zotëri, ju lutem duhet të më dëgjoni, ju dëgjova ju. And,
Ju dëgjova, ju dëgjova dhe ja, kjo është duar trokasin për një gjë që s'ka lidhje me atë çfarë thash unë. Kjo, ky reagim nuk është fjalë lirë, është zë i lirë, po jo fjalë lirë. Si mund vetë rregulloheni duke bërë kështu? Është e pamundur. Së pari u bën shumë vite që nuk flas, as nuk flas për këto gjëra. Nuk ankohem, nuk them asgjë për gazetarët që është prej shumë vitesh. Luftën time e kam bërë, e kam humbur dhe kaq. E dyta, jeni ju që më ftuat mua. Nuk ju ftova unë, ju më ftuat mua. Mirë? Kështu që pash programin ishte 30 minuta. Nëse do të ishte 24, do të ishte shkurt. Së treti, nuk thash asnjëherë që ju jeni bastard. Thash diçka tjetër. Thash ka disa që bëjnë punën e tyre. Mund të shihni regjistrimin dhe kur shihni regjistrimin ndoshta do të ndjeni keq për mënyrën se si e kuptoni gazetarin, sepse pikë së pari gazetaria ka të bëjë me të dëgjuarit. Por në qoftë se do dëgjoni atë që tha, do të kuptoni që s'më keni dëgjuar mua. Thash gjëra krejt ndryshme. Krejt ndryshme. Po, dikush që bën atë zhurmë që bën, edhe kur dëgjon fjallën, një shkon, nuk dëgjon. Pra, më dëgjon edhe njëherë. Ka nga ata që i bëjmë punën e tyre mirë. Unë nuk thash të gjithë, unë kur nuk them të gjithë. Ashtu si që jo të gjithë politikanët janë njësoj, sigurisht, as gazetarët nuk janë të gjithë njësoj. Por nëse vjenë më thua që nuk ka problem të tila, atëre po gënjeni vete një mua. Thash që ka televizione, janë shumë të fuqishme, bëjnë punën e tyre, kanë shumë më te për fuqi, se sa që thonë, për bëjnë punën e tyre. Ka media tradicionale që bëjnë punën e saj. Ajo për të cilën fola ishte xhungla e medias online. Jo flisni për prokuror, për gjyqtar, po si. Po ju them, i vetmi rregullim që u përpoqëm të bënim është që të regjistroheshin. Vetëm që të regjistroheshin. Që faqja internetit të kishte një fytyrë. Po edhe kjo nuk u lejua. Tani, po ju flas për familje. Ju nuk më njini. Nuk keni asnjë ide. Përse më karakterizoni se t'ju, sepse nuk ju pëlqeu fjala ime, apo nuk jeni dakord me fjalën time. Jo, jo, unë nuk ju ndërpreva. Unë nuk ju ndërpreva. Mirë? Hyt në këtë sallë duke menduar që unë jam i vetmi që nuk jam autokrat, dhe tani dilni nga kjo sallë duke menduar që unë jam i vetmi autokrat. Po si e krijoni këtë mendim? Si mund të karakterizoni? Ti karakterizoni të gjithë njësoj. Doni të dini për djalin tim? Po, unë ju thash, se cila do t'ishtë në akuzat. Mund t'ju them edhe më shumë. Çështja është, në qoftë se, doni t'i thoni, në gjithë kujt në botë, atë që mendoni, duhet të jeni të aftë, të dëgjoni atë që farë të tjerët mendojnë, duhet të jeni të aftë të bëni këtë, me respekt. Mungesa e respektit me zhurma të tilla e me duar trokitje mund t'ju rrit adrenalinën, mund t'ju bëjë të ndiheni më purr, por nuk bën ndonjë dallim. Un kam mendimin tim dhe po ju them. Un kam mendimin tim dhe kam të drejtën ta kem këtë mendim sepse e njoh këtë gjë. Kam qenë në anën e botuesve, të gazetarve dhe kam luftuar për lirinë time të shprehjes. Mund të kisha paguar një çmim të lartë për të, pa ta fat. Pra, askush nuk mund të më ndaloj të them atë çfarë mendoj. Tani për çfarë më ftuat? Të them se çfarë mendoj apo t'ju them se sa i mirë jam bërë? Unë jam ai që jam, pik.
Kur vjen fjala pastaj për autokrat, për njërën apo tjetrën, mund t'i rrëfeni histori tuaja, s'kam asnjë problem me këtë. Asnjë problem. Por, respekti. Respekti është domosdoshmëri. Në rregull, unë nuk fyeva askënd, ndërsa ju fyet. Dhe ju presupozohet të jeni gazetari, unë presupozohet jenë politikani, ky është dallimi. Kështu që tani, besoj e kuptoni, se kush është autokrati dhe kush është gazetari keq. Faleminderit, zotë kryeministër. Ju da të kuptoni, sepse është emocional, pra ata ma nga Malizia, ka emocionet më dhatja dhe shpesh ka probleme, sepse a ju është sulmuar disa herë fizikisht dhe pra ju e dini që ndoshta më shumë ishte i përqendruar tek Malizi se sa te Shqipëria, me sa kuptova unë. Ju nuk mund të flisni për Shqipërinë. And then what you said? Nuk mund të flisni për Shqipërinë. Të gjitha fjalët që thatë, nuk mund të flisni për Shqipërinë. President of European Federation of Journalists. Vetëm një pyetje ju lutem. Mund të përgjigjen për pyetje konkrete që dakord, dhe pyetja ishte çfarë ju keni bërë konkretisht gjatë mandatit tuaj për të mbrojtur gazetarinë cilësore profesioniste? Ju dëgjova me vëmendje çdo fjalë që thatë u përgjigja. Pa konkretisht, siç tha kolegu, vetë rregullimi nuk është e vetmja gjë e cila mund të mbrojë gazetarin, profesioniste dhe cilësore. Ju jeni në pushtet, ju keni pushtet në duart tuaja. Mund të siguroni të garantoni institucionet të pavarura, bordet të pavarura, të cilat mund të mbrojnë gazetarin, profesioniste dhe cilësore. Ju lutem një pyetje për të shkurtër, një përgjigje të shkurtër konkrete. Çfarë keni bërë ju për të mbrojtur gazetarin, cilësore, profesioniste për media të pavarura dhe për të fuqizuar gazetarin investigative, gazetarët investigativ në vendin tuaj? Ju janë përgjigjur pyetjes. Zotria më pyeti, a ka institucione, ka prokuror, ka gjyqtar? Kjo është ajo çfarë më tha zotria, dhe ju përgjigja pyetjes. Dhe do t'ju përgjigjem edhe ju. Së pari, nuk mendoj se kemi probleme, naturisht nuk kemi probleme si gjithkund në botë, po nuk besoj se kemi një problem të veçantë me gazetarinë tradicionale, që do të thotë me televizionat. Është një pejzazh mjaft pluralist, mund të bëjnë çfarë të duan, por sërish, në kuadër të sjellje së denjë. Mund të mos biesh dakord, tërësisht të biesh dakord, për bëhet gjithmonë në kuadrë të sjellje së denjë. Dhe me njerëzilik. Unë nuk mendoj se kemi problem me të gjitha mediat online, por kemi një problem të madh me shumicën e këtyre medjave në internet. Një problem të jashtëzakonshëm dhe ju shpjegova se cili është problemi. Si e shoh unë. Ne u përpoqëm të përcaktonim disa rregulla shumë të buta që do të hapnin rrugën për disa sjellje institucionale, po ishte krejt e pamundur. Po, është një pyetje e mirë. Mund t'ju shpjegoj se kush më ndaloi, por të jeni të sigurt, ju garantoj që nuk ndalova vetë. Nuk ndalova vetë. Do të kërkonte kohë tani për të folur, nuk do të ishte diçka e respektueshme, nuk do të respektoja dot programin tuaj, po t'ju trofeja gjithçka, por po ju them që kundërshtia ndaj tekstit që kryesisht vinte nga gazetar, jo vetëm shqiptar, po edhe organizata, mbështetej kryesisht në gjëra që ishin përfshira në tekst. Thjesht nuk ishen përfshira aty në tekst. Ishte pra e pamundur
që të shpjegoje ndonjë gjë, sepse ishte çdo gjë e prerë. Jo, nuk ka nevojë për asnjë rregullim, për asnjë gjë. Vetë rregullimi është përgjigjja dhe kjo është ajo çfarë ndodhi. Pastaj sigurisht kjo u përfshi në raporte këtu e aty, në Bashkimin Evropian dhe pastaj i thash vetes. E pse më duhet të vazhdoj? E të më duhet të bashkjetoj me këtë stigmë, ndërkohë që përpiqem të bëj diçka shumë të thjeshtë. Kështu që thash, në rregull, e lëm kështu siç është. Është e pamundur. Kjo është ajo çfarë ndodhi. Po ju them, kjo është ajo çfarë ndodhi. Nuk po them që ne jemi të veçantë. Mendoj që ky është një problem shumë më i madh se Shqipëria. Është i përhapur kudo dhe ky është mendimi im. Çfarë doni? Doni t'ju them që jo, nuk do t'ju them mendimin sepse mund të më quani autokrat, më quani çfarë të doni. E di shumë mirë se çfarë është një autokrat, se çfarë është një diktator dhe çfarë është dikush që thot atë që mendon. Unë jam përballur, jam ballafaquar me gazetarët për një kohë të gjatë kur i kam pasur përpara. Kaq e thjesht, por kur pas kurizjeve të tyre dhe kur duke bërë ndonjë gjë tjetër sepse unë vi nga kjo botë. Tani edhe këtë nuk e bëj më. Kam dalur. Nuk e bëj më sepse është betejë e humbur. Është luftë e humbur. Tani ju më ftoni dhe mendoni që nuk pra, do të ndalem sepse ju duket sikur kjo gjëra që them unë janë tërë, jo. Ju thoni çfarë të doni, them çfarë të dua. Nesër ju jeni gazetar, unë jam në punën time dhe nuk do të mendoj të kundërshtoj gazetarët. Gazetarët e të bëjnë çfarë të duan. Megjithatë, bota po merr gjithmonë më keq për shkak të kësaj, për shkak të shumë gjërave, por edhe për shkak të kësaj. Bota po merr shumë keq, sepse ju e dini shumë më mirë se sa unë. Nuk e di në qoftë se e keni në vendet tuaja si thënie, po kemi një thënie këtu që kur sa e vërteta të vesh pantallonat, gënjeshtra i ka rënë mbar botës rreth rrotull. Kështu që ju e dini këtë gjë. Shihni fëmijët para se sa të jeni kaq vetë mjaftueshëm. Çfarë po lexojnë fëmijët? Çfarë lexojnë fëmijët në ato ekranet e tyra të vogla? Çfarë i tërheq më shumë? Çfarë i tërheq më shumë? Gënjeshtrat. Dhe gjithçka tjetër që krijon tërheqen. E vërteta është e mërzitshme. Ndonjëherë është edhe fyese për njerëzit. Gënjeshtrat janë argëtuese. Pra mendoni pak më shumë për këtë. Nëse ndjeni që flini ca më mirë kur thoni gjëra për njërin apo për tjetrin, bëjeni. Do t'isha shumë i lumtur nëse sot do të flinit më mirë sepse thatë gjëra të cilat ishen pa respekt dhe nuk respektonin të vërtetën asaj çfarë thash. S'ka problem. Por mendoni më shumë për pasojat. Nuk janë pasojat mbi politikanët, edhe një herë nuk ka vlerë kjo, as pak. Janë pasojat mbi brezin e të rinjve dhe fëmijve. Pra, bëju ana atyre këtë tingull, sepse atyre pastaj do t'ju sepse dhe ata do të bëjnë një gjë, sepse gazetat cilat janë të mira profesionale do të zhduken, gazetat të tjera të mira profesionale do të zhduken. Pse? Sepse do t'ju thith xhungla, do t'ju thith xhungla. E mirë nga politikanët, pra. Në qovë se të bënd të ndihesh më mirë, po, ti, do më thënë, do të përtitesh nga unë. Në ki kujdes e unë do të të ndjek, do të ndjek. Pra, në derdi në malin e zidë, gjitha njerës duhet ju shoqërojnë, bëj një protest atjerë, sepse unë jam në rrezikshëm e ti do të ndihesh një hero. Jo, miku im, nuk do tjetë kështu. Politikanët duhet fajsohen shumë mirë, fajsojni, po fajsoni pak më tepër veten, fajsoni pak më tepër veten. Në rregull, nuk jeni në kategori, mbi kategoritë të tjera, e keni një moral
suprem, tepërm dhe mund të jepni leksione të gjithve. Jo, jo, bëni punën tuaj. Pyetani veten se çfarë mund të bëni më mirë. A e bëni? Ai e tha. Juve nuk ju njoh. Ai e tha. Por duhet në fakt që të ketë më shumë se ju dhe të ketë më pak nga ata që unë shqetësohem, duhet jesh krahasaj apo duhet jesh krameje, nuk të kërkoj për votën sepse vota jote s'm duhet, por ideja është që duhet jesh me atë që thash unë, se i bie që ne jemi gjithë politikan, jemi gjithë njësoj, atëre leti sulmojmë. Ah, okay. Leta vazhdojmë diskutimin në momentin që do të flasësh apo do të shkosh gjallë në Malnezi. Mirë. Faleminderit, faleminderit. Ndoshta nuk ram dakord për gjithçka, po është një kënaqësinë gjithmonë që t'ju kemi sepse hap diskutim të mirë. Juve i shprehni mendim të mirë. Ju po flinit kur erdha unë, tani jeni të gjithë zgjuar. Po, po, e drejtë. Është faleminderit shumë që morët pjesë, faleminderit për kohën dhe shpresoj shumë që gjërat do të jenë më mirë në Shqipëri në mënyrë që të kemi më shumë buzëqesje herën tjetër. Faleminderit, faleminderit.